Tefik Hyka ishte duke konsumuar kafe në mëngjes me mikun e tij kur dy persona me motor afrohen në lokal. 56 vjeçari ishte në këtë tavolin ku njëri prej personave zbret nga motori dhe ngjitet në verandën e lokalit me pistolet në dorë. Objektivi ishte i qartë. Tefik Hyka qelloi disa herë me pistolet, një plumbe kap në kokë e disa të tjerë në pjesën e krahërorit. Autori vrapon drejt motorit ku e priste bashkëpunëtori i tij dhe largohen me strugicave në zonën e stadiumit Dinamo. Ndërsa miku i Hykës nxiton të ndihmojë të plagosurin dhe e dërgon atë më njëherë në spitalin e traumës ku i nënshtrohet një operacioni. E ndërsa Hyka lufton me vdekjen, autorët largohen pa lënë gjurmë. Zona rrethohet me perimetrin e sigurisë, rrugët hyrëse dhe dalëse të Tiranës blindohen me policë. Kontrollet janë të shumta, kryesisht të personave që lëvizin me motor. Ndërkohë në magazina, dyqane, garazhe, në zonën ku ndodhi ngjarja, ushtrojnë kontrole të shumta për gjetjen e motorit që përdorën dy autorët. Shumë persona u shoqëruan dhe u morën në pyetje, por ende nuk dihet gjë për personat që plagosën ish biznesmenin Tefik Hyka. Motivi i ngjarjes është po aq i paqartë. 56 vjeçari deri në 2013 ka pasur në pronësi një fabrikë të prodhimit të tullave në Vorë, të cilën e privatizoi vite më parë. Privatizimi i cili e futi në konflikt me të fortin e Shijakut në 1995. E më pas Hyka u përfshi në vrasjen e të fortit të Shijakut, Dritan Avdyli, pas një gjobe që dyshohet se ju vu ati për fabrikën e tullave që privatizoi me Bono Thesari. Në ato kohë përfol se një njeri i Hykës e futi në kurth Dritan Avdylin, i cili u ekzekutua nga Durim Kusi, një vrasës me pagesë. Ekzekutimi do të sillte një zinxhir vrasjesh, me të cilave edhe ajo e Durim Kusit që u ekzekutua në Tiranë nga djali xhaxhaj të Dritan Avdylit. Tefik Hyka dyshohet se ishte personi që kishte porositur vrasjen, pas një gjobe që i kishte vënë atij Dritan Avdyli. Por ky nuk është konflikti vetëm që Tefik Hyka ka pasur këto vite. Ai është konfliktuar edhe me persona të tjerë pasi u ka marrë atyre borxh shumë të konsiderueshme parash. E për këtë arsye, policia nuk e përjashton as këtë pistë pasi Hyka prej vitesh përfitonte para duke mashtruar persona të tjerë.